Klubi i futbollit Tetek Singa Tetova është fituës i kupës e Macedonisë, pasi të djelen në mbrëmje fitoj me penalti shkëndijen e Tetovës. Ndeshja që përfundoi 6-5 u luajt me tribunat e zbrastë në stadiumin Filipi II në Shkup. Ndeshja e rregullt përfundoi me barazim 1-1, ndërsa edhe pas vazhdimit nuk pati asnjë gol. Ejupi shënoi avantazhin 1-0 për Shkëndijen në minutën e 15, ndërsa Teteksi arriti barazimin në minutën e 69 me golin e Micevskit. Një hendikep i madh për Shkëndijen ishte nxjerrja nga loja e portierit të rregullt Veli dhe mungesa e përvojës së portierit 18 vjeçar Nuhiu. Teteksi me këtë fitore siguroi pjesëmarrjen e kualifikimet për Ligën e Europës, edhe pse ky ekip tetovar në sezonin e ardhshëm do të luajë në Ligën e dytë të Maqedonisë.